duke punu, ndoshta në praktikë si çdo të ministra është duke dërguar emaila, është duke u takuar dhe diskutimin e dim, mirë po në punën tonë të përditshme në monitorim të planit punës, realizimit të planit punës, e kemi po që kjo ministri në fakt lërë po gjashon për me dëshiru që me mujtë me rriat rezultatin që po e proklamon edhe vetë ministria. Po në planin më optimist, nëse gjoja hipotetikisht vitin tjetër levizin gjërat pozitivisht në këtë drejtim, kur do ishte ndështa plani mundësia më e ofert për Kosovën, pasi qytetarët më thuaj se janë dërzuar në këtë aspekt dhe gjenë alternativa prej më të ndryshmeve që ta shiojnë lirin e levizjes. Pash janë dy mendimet të këndër të këtë pjesë dhe këndër që pyjtë zakonisht i ka dy, unë jam në taborin e optimistëve nëse mundë me qujtë. U menej që është një mundësi arë zakonisht e mirë për qeverinë e re, që në kuadër të dialogot me Serbinë edhe këtë diplomacinë e jashtme me një rifreskim të diplomacisë edhe me një narracion të ri me ndiku direkt e kështetet që me bo kompromise pak matë në dopra. Dhe dialogove, pjesëmarrjen në dialog, jo do mos dëshmërisht do të duhet të ndërlidhej direkt me liberalizim, mirë po gjithsesi do të mund të shfrytëzoj si një instrument mbështetës që politika specifiket politikës tjashme në relacione me dialogon edhe me Serbin të shfrytëzoj për me mujt me pas një ndikim pak matë matë të këto vene. Tash në rrasin ideal edhe pak optimist për honestemun, mendoj që vitin tjetër një gjatim do të ndodhë, nuk e di sa shpejt, mirë për në prapë besoj që këto 12 mujtë të arshëm, deri në vitin tjetër kanë me qenë determinuse, nuk është në veç problemi i liberalizimit Kosovës, vizave për Kosovën e kam fjallën, mirë po edhe për mesajën edhe planin e zgjerimit të BE-s. Pra në vitin tjetër do të duhej, edhe është e dëmës dëshme të definohet një herë për gjithmonë këtë qasja e zgjerimit të BE-s. E kemi një problem në rritje me polzit, tash që përëquim, pra edhe largimin potencial të Polonis, nga BE-a, edhe këto probleme si cila veç po e krijoj një pasiguri në komplet idejnë dhe projektin e bashkimit evropian, si një strukturë supranacionale, pra mbi shtetërore, edhe Kosova është edhe Macedonia këto dy venet së fundmit, ciltë edhe përkunder përfundimit kushteve që vetëm jenë vendos nga BE-a, nuk jenë shpërblyme ato premtime, e ka filluat narracionin kunder BE-a, kjo është e rrezikshme në apagjate edhe për bashkimin evropian. Pra ndaju në shohë që në vitin arshëm potencialisht një definim përfundimtari kësaj qështje do të bëjë, Kosova në këtë ras nuk po zgjide tjetër post të merë të liberalizimin e vizave dhe pas taj të vazhdoj të udi me procesin e zgjerimit që njët edhe statusis një kandidat potencialim atë të kandidat e tukjen. Pra vitin tjetër bëjë thuaj se në udhkryq drejt rifuqizimit apo rrugës drejt në base dhe shpartalimit, kjo për të parë pasi zhvillimet të shumë ta brenda bashkimit evropian si organizatë, një pyetje fundit, a do të mund bëjë të paktën një